Një kërkesë drejtuar juve, deputetët të Vetëvendosjes. Unë nuk i kam armiq politik, unë jam kundërshtar politik, por du mi lutë diçka shpetnisht, shëshnisht. Po më që na, në fund fundit, shkollat mujna mi rindërtu, spitalet mujna mi rregullu, ekonominë mujna me ringjallë, edhe presidentin dikur kena me gjetë. Amo, kur e shkatrojna kulturën shtetformuse qytetare të trit, të gjeneratat e reja, ajo më nuk rregullohet. Unë një kohë gjatë, për ata që njofin, kom qenë televizion edhe kom kritiku që ka ndodhë politikë kalume, kom kritiku edhe që ka bo kjo partia djatë, edhe partia e majtë. Unë e kom kritiku kur ka ndodhë gjana të qia në Kosovë edhe kom pas qef me e ba një Kosovë të mirë. Po nuk mund është me bo një Kosovë të mirë kur e mbush çdo institucion të pavarur me njerëz me libreza. Se nuk është problemi që ti personit, nuk është problemi i një pozitës, është problemi që po i thu se cili të në Kosovë, që këtu mund është me pas punë të ardhme, siguri, veç nëse je me librezë partisë. Se cilës parti, po s'ka lidhje, në këtë rast, sot, ju e keni mundësi, me i thonë venit, edhe të rive, edhe të mive, që jo na nuk e lejojnë që se. Edhe nuk ka që ka me u tutë, se luft nuk keni të shumë, keni me që dorë me thonë, jo nuk e lejojnë a kapje. Nuk e lejojnë a një person me librez partijake me hi në A politik. Nuk është e vështirë. Nuk është e vështirë me kundërshtu një diçka që është mirë për gjithë vend.